ne dozbatojmë kushtetutën. Ne zbatojmë me përpikëmëri kushtetutën. Kemi shpallur protestën tonë në bulevard, kushtetuta na autorizon që të protestojmë në bulevard. Pik. Nuk kemi në Edi Rama kërkon përballje. Ne do përpiqem ta shmangim atë ditë, por mund t'ja rezervojmë kur të dojë. Ne do përpiqem, atë ditë nuk dëshojmë, atë ditë jemi përashtu, por në qofë sa i kërkon përballje, është punë e tij pastaj. Ai i bën llogarit shumë gabim. Populli opozitar, ai ka kaluar vijat e kuqe, populli opozitar po përgatitet mirë për t'i dhënë përgjigjen që meriton. Një kryetar organizate kriminale si të është ky, që s'jef ligj moral kusht dhe asgjë, përveç kodit që thotë se ma ka thonë gjyshja ime kur të kesh nevoj me vjedh vidh, kur të kesh nevoj me mashtru e tjetër marzivat e tisës, hargjojmë ko, pra kjo është setapi i parimeve të ti, që së thot vetë, a i ka nevoj për të marë mësimet e duhura.